أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Falëndërimi të kanë Allahu xhallahu fi ula, përshëndetje dhe selama qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Elusim Allahun që Allahu të na pranon adhurimet tona, elusim Allahun që Allahu të na falë mëkatet tona. Me qenë se jemi ka fundi Ramazanit dhe ka mundësi që kjo më konë taravija e fundit, shak se ekziston shanca më konë ditën e shtunë bajra me shikimin e hanës. Lusim Allahun që Allah të në këtë mundësu të në kish falë gjënaat këtë mujtë Ramazanit, dalim për Ramazanit me gjënaat e falura. Allahumma amin. Të përmendim një ajet nga surja Maryam, shkurtimisht, vetëm një paraqitje të ajetit, një përkujtim fillimisht për veten dhe për juve, për një çështje shumë të rëndësishme, për një çështje që shpeshherë na harrojmë këtë moment, shpeshherë na kap gafleti dhe xhumi dhe nuk jena të kujdesshëm në përkujtimin e këtij çasti, këtij momenti, i cili është moment dhe çast i patjetërsueshëm që ka ndodhur secilit prej neve. Tha Allahu te bareke ve teala në këtë ajet: وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. Tha Allah, nuk ka dikush prej juve illa wariduha, dietarët janë dhënë dy mendime. Një mendim i dietarëve për çkëtë pjesë, të cilën mendim e ka Ibn Abbasi dhe dietar tjerë pas tina. Ibn Abbasi është dietar prej më të mëdhejve të sahabive të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thot illa wariduha, do të thonë vetëm se ka me hinë zjarr xhehenemit. Vetëm se ka me hinë mrejnë në zjarr. Nuk ka dikush prej juve, vetëm se ka me hinë mrejnë në zjarr. Në mendim tjetër i dietarëve thonë nuk ka dikush prej juve vetëm se ka me u paraqit para zjarrit. Nuk ka dikush prej juve vetëm se ai do të dalë, do të faqohet drejt për drejt me zjarrin e xhehenemit. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Kjo meselje është çështje e vendosur te Allahu te bareke wa taala. Pastaj thot thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Dhe pastaj do t'i shpëtojmë ata që ishin të devotshëm. Dhe pastaj ne do t'i shpëtojmë ata që ishin të devotshëm, që patën frikë Allahun, pra besimtarë musliman. Wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Dhe do t'i lam aty zullumqart të jenë, të qëndrojnë. Pra besimtarët kena me i hek, jo besimtarët zullumqart kena me i lam. Që ajeti i dytë, sikur e forcon shumë, i jep shumë kuptim ajetit të parë. Në kuptimin e Ibn Abbasit. Së thot Ibn Abbasi, nuk ka dikush për juve vetëm se ka me hinë zjarr. Po besimtarët a kanë mu djeg? Jo. Ato besimtarët që Allah ka vendosur me i fut në xhennet pa llogari, ato besimtarët që Allah ka premtuar me i fut në xhennet pa u dënuar zjarr xhehenemit, kanë me hy dhe kanë me dalë pa u djeg, pa përjetu do një dënim nga ana Allah s.w.t. Vetëm se kanë me hy dhe kanë me shku për xhennetin e Allahut te bareke ve teala. Kurse mendimi tjetër i dietarëve është se kanë mu paraqit para zjarrit të xhehenemit. Kanë paraqit, nuk ka dikush vetëm se ka mu paraqit para zjarrit të xhehenemit. Mendimin e Ibn Abbasit thash e vërteton apo e fuqizon ajetin më poshtë, se Allahu thot dhe pastaj besimtarët kena me nxjerr. Jo besim zullumqart kena me ilan aty. Kena me ilan. Sigur të është kuptimi që s'kan mu fut dhe s'kan mu paraqit, Allahu dëshka me thonë që kena me i fut. Ibn Abbas thot kanë mu fut, e zullumqart kanë me met. E musliman kanë me shpëtu. Wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Dhalimin, zullumqart. Zullum, çka do të thonë zullum? Zullum do të thonë vendosja e sendeve jo në vendin e duhur. Vendosja e sendeve jo në vendin e duhur. Për shembull, Allah në ka dhënë neve shikimin dhe dëgjimin, në ka dhënë shqisat, në ka dhënë durët dhe kamët,
Në qoftë se na këto gjymtyrë që neve na I ka thënë Allahu, I shfrytëzojna jo në vendin e duhur, na kena bo zullum. Kujt na kena bo zullum? Kena bo vetës. Në qoftë se shikimin ton nuk e shfrytëzojmë për halal, por e shfrytëzojmë edhe për haram, në momentin që na shfrytëzojmë me shiku haram, jena duke vendos shikimin në vendin jo të duhur. Nuk duhet më konë çdo shikimi. Vendosja e shikimit në vendin jo të duhur, pra në haram, është prej zullumit që njeriu e bën vetës. Edhe në këtë mënyrë deri te zullumi më I madh te shirku. Që ka thonë Lukmani alayhis salam deri vet, ja bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. O djali jam, mos I bën shirk Allahut. Se më të vërtet shirku është zullum I madh. Më të vërtet shirku është zullum I madh. Prej zullumit më të madh që është shirku, edhe kufrit që nxjerrin mbi feje, edhe deri te gjinoji më I vogël, këto janë zullum. Që njeriu I bën, ai ja bën vetës, ai ja bën me Allah, zullumi me Allah, do të thonë raporti I tij me Allahun te banë tëra, apo raporti I tij me njerëzit. Varësisht se ku ka bën njeriu. Ajo pika e rëndësishme për kujtimin se Allahu te bareke ve teala po na përkujton këtë ajet se nuk ka dikush për ju vetëm se ka më dhënë para zonë xhenemit. Pa marr parasysh cilin mendim na e pasojnë atash. A mendimin që kena mu fut dhe besimtar ka më shpëtu, apo mendimin që kena mu paraqit para zonë xhenemit, mas pakti kena mu paraqit. Mas pakti. Mendimin tamam, mas pakti kena mu paraqit para zonë xhenemit. Në qoftë se neve sot në ndal një polic për rrugë, edhe ti ki veturën këtë në rregull, dokumentacioni është këtë në rregull, njerën e kap një far panike. Një far panike e vogël, shumë e vogël, pse këtë I ka në rregull. E kap një panike e vogël. Në qoftë se e nxjerrin pikerit me e qelë bagazhin, e kap edhe pak më tepër trema. Mos t'i gjenjë dhe njësën të papregaditur, të dënoje. Në qoftë se ndalin në kufi, e ka panika pak më e madhe. Në qoftë se akuzojnë për akuzat të ndryshme, e ka panika, çka më bën, çysh tek, çmusjer. Kjo ndodh me zullumçar të kësaj dunjaje. Me zullumçar, nëse del para një zullumçar të kësaj dunjaje dhe e din që ajo zullumçar të bën zullum tyje, dhe ai ka me ta marr drejtën tonë, ka me të shkel diçka tek ti tutesh, se çka mos jep me ty ai. Jo se I tutesh atij, po e ki frikën atë pikën më urujt prej zullumit të atina. Kurse në ditën e gjykimit, po para ditës së gjykimit, kena takime me lek të vdekjes. Para se marr dita e gjykimit, na kemi takime me lek të vdekjes. E meleku I vdekjes nuk bën zullum. Mirë po na kena shumë trem. Kena më shumë trem se sa kur trikshtrohemi apo kur kena kujdes nga një zullumçar mos na bëjë zullum. Kur kujdesi mos na bëjë një zullumçar zullum, kena kujdes shumë. Kurse në këtë rast atë nga I cili na friksohemi dhe trishtohemi dhe na ka paniku është meleku I vdekjes që nuk bën zullum. Wala ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata melekt nuk I bëjnë gjuna Allahut, nuk I thëjnë urdhnat Allahut dhe veprojnë gjithçka që urdhon Allahu te barekuta. Nuk e kanë opcionin e bëj zullum melekt. S'kan opcion. Allah ka kriju ashtu me qenë nështruar ndaj Allahut. Allahut neve njerëzve edhe gjimve na ka lënë në krijimin ton opcion që na mos ndëgju. Që na I thirrën te Allah, na ka lënë opcion Allah, ose beson ose mos beson. Me lart se kanë këtë opcion. Me lart veç ibadet Allahut I bëj. Takimi me lekun e vdekjes. Takimi me lekt Munker dhe Nekir në natën e varrit. E vallai, na I përmendim këtë sende, po takim shumë I rëndë. Nuk është takim I lehtë. A ky takim mund të marrë shumë shpejt. E ka më ardhur shumë shpejt. Ky takim që na e dina që kena mu takua, e për fat keq nuk përgatitim për këtë takim asnjëherë. A kur kemi takime të kësaj dunjaje, qoftë niqah, qoftë darsën, qoftë takim me dikant për njerëz me postë kështu me radh, ndrejshmi, rregullohemi, zbukurohemi, pegullatemi dhe kështu me radh, që dukemi sa më mirë. Kurse për këtë takimin që na e kena 1.000.000% se kena mu takuan,
për fat të keq shumë jemi neglizhent. Çdo herë mendojmë se është shumë larg. Në qoftë se njëri prej neve parashon një pyetje, a e mamen vitin 95, çka ki bë? Thot po, par gjë kon. 95, 1995 sa par gjë kon. Jo më shumë. Më na vet neve të rive pak më vonë 2005, 2000, po si dje, më vjen 2000. Do të thonë para 20 vjetëve duket si më kon dje. Para 40 vjetëve duket si më kon dje. Para 40 vjetëve thot po, jam kon Beograd, jam kon Malzi, jam kon Tiranë, jam kon në Istanbul, jam kon ku e di ku jam kon. Filanveni, jam kon ku po kët. Bile edhe ditën ndoshta edhe. Kur folna për të kaluar, thot po, gjë kon. Kur të folna për të ardhmen, mas 40 vjet, 40 vjet. Shumë, ku me 40 vjet dunjaja. Mas 20 vjet, 20 vjet aty, e sa shumë janë, 20 vjet. Po ato 20 kalumët, po dukun shumë pak. A këto 20 që vinë, po dukun shumë. Kjo është peshore jo në rregull. Kjo peshore me dallavera. Peshore është e njëjtë. Ditët janë të njëjta. 24 orë. Pse ato që kanë kalu 20 dukun shumë pak, 10 minuta, a këto që kanë marrë dukun 20 vjet. Kur i mrina 20 vjet. Ka kena më konë, 20 vjet, subhanallah. Në qoftë se 20 vjeçmi i kalum o konë dje, 20 vjeçmi i arshëm është nesër. Thojnë djetarë për selefit, o biri Ademit, dije se ti nuk je diçka tjetër, pos disa ditë. Që çdo ditë që shkon prej teje, shkon një pjesë e jotja. Çdo ditë që kalon prej teje, shkon një pjesë e jotja. Edhe nuk kthehet më tërë në kiamet. Te Allah te barakalla. Kur të lind fëmia, na apo thënë rritet. Fëmia lind këtë dunjë, na themi rritet. I boni 1 muaj, i boni 5 muaj, i boni 1 vjet, 5 vjet, 10, 20, 30, u bë burr, u bë babë, u bë babgjysh, u rriti madh, ky plak. Me adetin e kësaj dunjoje, po, çashtu është. Po me adetin e ahiretit, ka shon të paksu. Pse? Se me leku kur okon në barkën e nanës, kur e ka pru shpirtin, ja ka shënu sa ka me jetu. Sa ka me jetu. Do me thonë, e ka fillimin, e ja ka shkruajt finishin kur e ka, mbarimin. Kur dalet prej kësaj dunjoje, filloj. Mbarimin e ka caktuar te Allahu. Është e prejme mbarimin. E ka shkruajt me te libri vet, që e ka shkruajt me laçja. Tash finishin e ka me një vend. Huduti nuk livrit kufini i mbarimin. Kurse kufini i fillimit ja nis me hecmo. Tash mbarimin e ka këtu e ka. Te grada 50 për shembull, ka filluar prej nxera. Kur shkon të afru 50-it, a tu rrit atë zvoglu? A është tu rrit? A tu zgatim aty shkurtojimni? Tu shkurtojimni vallai. Çdo ditë që kalon shkurtohet. Çdo ditë që jet, ai shkon tu shkurtu. Ama na thëna, o rrit, u bë burr. Jo, plak. U plak, shkoj, u ka paksua. Ju ka paksuar ditët. Ama thënë për neve nuk e mendojna që këtë finishin kur e kena. Asnjë nuk e di për neve kur e kena finishin. Ka mundësinë kanë me tërë të finishin edhe 2 ditë, edhe 5, edhe 10. E përmenda një ditë fjalën e Abdullah ibn Abbasit ku thotë kur ta mris sabaj mos e peta akshamin. Banë sopse në aksham e ki finishin. Përgatitu mirë për të Allahu më dal. Çose ka pak akshamin nuk ka finishi, banë sop që finishi fundi është sabah. Përgatitu për sabah më dal për Allah te bareke wa taala. Por shok se momenti ka më qenë shumë i vështirë. Allahu subhanahu wa taala thotë nuk ka dikush prej juve vetëm se ka mu paraqit për azjarën e xhehenemit. Mendimin e Ibn Abbasit ka mu fut në mrena. Tash në çfarë se marrë mendimin e Ibn Abbasit, fut në mrena. A thu shpëtojna pa u djeg. A thu shpëtojna pa dal. A thu shpëtojmë me shku në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala, Allah na bëf nasip xhenetin, me shpëtu pa dënim të Allahut subhanahu wa taala. Çka më kon gjendja? E për në kësi momenti, besimtarët do të përgatit. Thash ky moment ka marrë shumë shpejt te Allahu, shumë shpejt, shumë më shpejt se e mendojmë na. Me dal te Allahu te bareke u taala. Për kujtim ta shfrytëzojmë edhe sa na kanë mbet për ditëve të Ramazanit, edhe sa na kanë mbet në adhurim te Allahut, në pendim, Allahut na falë mëkatet, na të kaloje. Na shikoj Allahu me mëshirën e tij, jo me drejtsinë e tij, se më na shikoj Allahu me drejtsinë e tij na e dim na mirë se çka meritoj me drejtsinë e Allahut,
po mëshira Allah subhanahu wa taala ka tejkalu hidhrimet e tina. Elusëm Allah që Allah të na përshin me rahmetin e tina, të na fal gjunat tona, të na mundson xhennetin, të na mundson përfundim të mirë, të na mundson shoqërimin me pejgamber, me njerëz të mirë, me shahida, me siddiqin. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu